dita që i kuesta në iruar të televizionit Opinion. Ja ku po takoemi edhe sot me emisionin tuaj dhe toni në zëri fëmijëve. Si që kemi cekur edhe disa herë, ne sot do të vim dhe ta vizitojmë shkollën e mesme të ullët Lidhja e Prizrenit. Për të mësuar më shumë rreth kësaj shkolle, ju lëm në vim me intervistën me drejtorin e kësaj shkolle dhe me disa nxënës të kësaj shkolle. Po ashtu, ne do të bëjmë intervist me mësueset e kësaj shkolle dhe me arsimtarët e kësaj shkolle. Mirëdita. A u Islam Bajram Tomaš? Po, unë jam Islam Bajram, drejtori i shkollës. Prej ku jeni drejtori në këtë shkollë? Unë drejtori i shkollës jam zgjedhur me konkursin në rregull në vitin 2003. A mund të na tregoni më shumë rreth kësaj shkolle? Po, shkolla si shkollë, si objekt është ndërtuar në vitin 1906 dhe bën pjesë në kuadër të shkollave më të vjetra të qytetit të Prizrenit. Po, për herë të parë në proces verbalin e inspektorit të arsimit në vitin 1942, është ka filluar mësimin në gjuhën Shqipe. Në kohën pra atyre kur dhunshëm, gjatë kohës luftës dytë botërore, është bë bashkimi i Shqipërisë me Kosovën. Pra që nga vitin 1942, shkolla në atë kohë kishte 424 nxënës dhe ishte shkollë 5 klasë, nga klasa e parë deri në klasën e 5. Që nga jo kohë deri sot është mësu edhe në gjuhën serbo-kroate, edhe në gjuhën turke, edhe në gjuhën shqipe. Sa nxënës ka shkolla? Sot shkolla nëmron diku 409 nxënës. A jeni kënaqur? Po, me mësimdhënien dhe mësimdhënien dhe me trajnimin e mësimdhënësve, si dhe me kualifikimin superior që pothuaj se 99% arsimtarëve janë të kualifikuar me fakultete dhe edhe me mastera, unë deri diku edhe pse modestia se cili drejtori është që tjetë i knoqën, po çdo herë kërkojmë që mësim zënja tjetë edhe më në një nivel, suksesi në zënjë tjetë edhe më i madhë. Sa punëtor ka shkolla? Po, shkolla si shkollë mësim dhënë, si i kemi 27 mësim dhënë, së trajën punëtor teknika dhe drejtori shkollës. A e një knoqën ju punëtorët e kësa shkolla? Po, me atët që kërkohet, me atët që kërkohet, njeri ju nuk duhet me që një knoqën kur, po me atët që kërkohet në bastë të kurikulave dhe mësim dhënjes, jam i knaqën dhe redikun. Kjo, mje kurajë më të madhe nga se në testin e rritëshmërisë vitin e kaluar, në zënës të shkollës tonë e kishin notën mesatare më të madhe në komunë në Prizrenit. Sa paralele ku shkolla? Shkolla ka nëmërën 19 paralele. A në bërë një aktivitetit e rira për shkak të testa? Po, nuk e thash edhe atë ndoshtë e me dhe bërështë këty në fëmive para shkollorë të moshës 4 dhe 5 vjeqare. Janë dy grupe që punon një edukatore dhe ata para pregaditen për klasën e parë. Pra shkolla ka hapësirën ose shtrihet nga parashkollorja deri në klasën e 9. Ndërsa për pyetjen e aktiviteteve të lira, kryesisht me kushtet që ka shkolla, pra i mungojnë sala edukatës fizike, mungojnë edhe disa kabinete, po me ato kushtet që ka shkolla, organizohen shumë aktivitetet të lira. Gjithë të mirë njojë, gjithë të kupa, këto medalje që janë këtu, janë merit e nxënësve të kësaj shkolle dhe arsimtarëve të kësaj shkolle. Duke filluar nga programi për ditën e shkollës, festat e shumta, data e pavarësisë Shqipnisë, e shumë të tjera, dita e mësusit, nxënësit bashku me arsimtarët organizojnë programe, organizojnë kuize, organizojnë turnire. Kuadër shkollës ekzistojnë edhe këshillat profesional të shkollës. Pastaj në kuadër shkollës ekzistojnë edhe aktivitetet e shumta nxënësve siç janë grupi i letrarëve, pastaj grupi i ekologëve, grupi i artistëve të ri që kryesisht merren me pikturime, me vizatime, me këto, grupi i informatikës, grupi i historianëve, gjitha këto janë funksionale. Që përveç mësimit që zhvillohet me orar të rregullt dhe pandërprerje pas mësimit me knasin më të madhe gjithë arsimtarët i organizojnë nxënësit dhe i zhvillojnë këto aktivitete në kuadër të shkollës. Pastaj kuadër të shëtitjeve, të vizitave, monumenteve kulturore historike, monumenteve të zyrtare të komunës dhe qyteteve tjera, gjitha këto organizohen në kuadër të aktivitetit të tjera. Me një fjallë, ka mjaft aktivitete në kuadër të shkollës të. Mesazh juaj për të gjithë që kuesit e emisionit të? Mesazh e më është që fëmijët të mësojnë dhe shkollën të ndjenë si shtëpinë e tyre. Faleminderit. Ndërsëritje.
Mirdita. A mu të nga prezentuash? Po, unë jam Aluan Pytyqi, mësimdhën si landës biologjisë, po njëkosisht edhe mësimi zgjedhor ekologji me edukim shëndetësor. Si da me klasa ju marë mësimi Për shkak se kjo është një shkollë me një numër më të vogël në Nxënësve, jam i vetmi biolog në shkollë, kështu që i maj gjitha klasave, prej klasës 6 dhe në klasën 9. A kini kabinetin e biologjisë dhe të ekologjisë? Kabinetin e kemi një të improvizum, që ma vonë do shta do të mundëm edhe të shikojmë, po ma te për mundohemi për shkak kë pozitës geografike që gjendet kjo shkollë, pozicionit në këtë lagje e kemi shumë afër malit, natyrën, lumin dhe shpesher dalim edhe i bëjmë orë të ekologjisë në natyrë për shkak efikasitetit shumë matë madhë të landës. A i kemi kushtet e përstashme për të mbajtë një mësim në presinë, në këtë kabinet po është për në shkollë, si pas një dhe që ma një dhe mësimore? Kushtet mund themi dhe diku janë përstashme, mirë po normal duke i përcjellë trendin e shkollave bashkohore, atër mund të themi që pa kemi ngecë mirë, por nuk mund të jemi edhe shumë pesimist në aspektin e kushteve mirë është, nuk është edhe shumë keqë. A keni marrë pjesë në ndonjë gare që është mbajtur kundër ndonjë shkolle, dhe a keni fituar? Po, gara marrim shpesh, sidomos në Asociacionin për Kulturë, Rini dhe Sport të AKEA, që organizon java ekologjike që është, ne jemi pjesëmarrës të përheshëm, mund të themi, në atë garë, shpesher kemi zonë edhe vendet tjera, mirë po këto viteve të fundit jemi edhe së në gjithmonë finale, ku vitin e kalun kemi zonë edhe vendin e parë, nuk kemi planet tjetër. A do të mirë një pjesë në ndonja garë përveç aty në garëve që i keni mbajtur? Pa tjetër që po gjdo garë që organizohet në kuadrët që ka për motiv stimulimin e nxënësve dhe edukimin e nxënësve, ne do të marrim pjesë. Përveç në ekologjinë normal me nxënësit tonë marrim pjesë edhe në javën e Remzi Ademit që organizohet nga Direktoria Komunale e Arsimit, mirë po ka dhe gara tjera që në shkolla jonë vazhdimisht është pjesëmarrëse. A keni bërë mbledhjen e kapave si shkollë brenda dhe jashtë të bikë? Po, është jo vetëm periudhën kur është organizu kjo aktivitet, mirë po edhe tani shkolla jonë e bërë mbledhjen e kapave të cilët i mbledhin dhe i dorëzojmë në vendin e caktuar. Po, ekziston edhe makina në shkollë, ma vonë në gjitha këto do t'i vizitojmë dhe do t'bisedojmë pak për këto, ekziston edhe makina për shtypjen e shisheve të plastikës. E grupi ekologëve, a ekziston në shkollë, ose ekziston, a më të nga tregoni se me qëfar aktivitete merren ata si grup? Po, edhe në shkollën tonë ekziston pal një grupi ekologëve, cilët të mirëmi ma aktivitetet shumëta. Ne tash në ndërkohë do të shohim një aktivitet, mirë po grupi ekologëve nuk mirët vetëm me mbrojtjen e natyrës, mirë po edhe në aspektin edukimit të shëndetësor me nxënësit tjerë, majmë trajnime, majmë seminare, ndejat ndryshme të cilet nxënësit tonë i prezentojmë punimet e tyre, ne në pak ma vonë do të shohim edhe një prezentim të grupit të ekologëve të njëkosisht edhe të edukimit shëndetësor. Njerë në fillim ju falenderoj. Ju uroj punë në barë, shëndet juve. Mesajë për gjithë është që të mësojnë ma te për të mirën ma aktivitete dhe landën e biologjisë të ekologjisë të abojnë sa ma atraktive, të abojnë natyre jo shumë në për klasa, apo në për kabinete. Në kuadër të edukimi shëndetësor, shpesh bëm aktivitete të ndryshme për ndirë të ditëve që i prezentojmë së mundje të ndryshme si për shemë dhe ditët botërore të tuberkulozit, të duhani, dita botërore ujitet e tjerë. Ne kemi përgatitur një punim i cili është 10 dita luftës kundërsitës. 10 është dita botërore kundërsitës, është një rast që ne të përkujtojmë njerëzit që kanë humbur jetën nga kjo sëmundje. Kjo është gjithashtu një rast që bota të vlerësoj përpjekjet e tanishme për të ndihmuar njerëzit të prekur nga virusi HIV, i cili shkakton SIDA-n dhe për t'u angazhuar në luftë për përhapjen e mjeteshme të këtij virusi. Shumë shpejt pushtohet numri i prekurve të SIDA, të cilët kanë mundësi të marrin ilaçe për fënimin e kësaj sëmundje. Ne kemi përgatitur një punim për këtë sëmundje. Qëllimi është që i tregojmë miqve tanë se duhet të kemi kujdes nga HIV/AIDS, sepse është një sëmundje e pashirueshme që edhe në të ardhmen fëmijët nuk do të jenë të varur nga kjo sëmundje. Virusi përbën një rrezik që mund të na prek të gjithëve, por nuk është i pashmangshëm. SIDA shkaktohet nga virusi HIV i cili shkakton sistemin e mbrojtjes organizmit dhe përpasoi trupi humb aftësinë e shërimit dhe ptes.
Nuk ka qëllim gasita, çdo njeri meriton me shirë dhe mbështetje. Diskriminimi ndaj personave të infektuar me HIV ose ndaj cili do që është rizikuar është durimi të drejtave njeriu dhe rizikimi i shëndetit publik. Çdo person i prekur nga virusi HIV meriton të ketë me shirë dhe mbështetje. Sida, virusi HIV AIDS, humano immunodeferens virus, virusi mungesë së imunitetit, është një virus që shkatoron sistemin imunitar. Virusi nuk mund të transportohet ndërmjet kontakteve të tilla, si puthja, shtrëngimi i duarve, përdorimi i lugëve dhe i thikave me personin infektuar, pickimi i sekte dhe tjera. Ka tre mënyra të cilën mund të transportohet kjo sëmundje. Mënyra e parë është kur më shumë se një person e përdorin të njëjtën sheringë. Mënyra e dytë është marrëdhënie seksuale të pambrojtura dhe mënyra e tretë është nëna tek fëmijët. Gratë që janë të infektuar me këtë dhe virus ja kalojnë fëmijëve të arshëm gjatë barjes ose gjatë qumshit të gjiret. Njeriu mund të jetë pozitiv pa e ditur se është i tillë. Virusi përbën një rrezik i cili mund të na prek të gjithëve, por nuk është i pashmangshëm. Preventivet më deri janë duke bërë kërkime për gjeshje ndonjë vaksine, e cila mund të na ndihmojë në parandalimin e HIV-it. Megjithatë, dekada preventive nuk kanë dhënë rezultat. Nga ona tjetër mund të themi se ky virus mund të vijë në gjumë nga një seri e madhe ilaçesh, të cilat bëjnë të pamundur një shkatërrimin e virusit për parandalimin e tij të shëmohet në gjak. Kemi disa gjëra lidhje me sitën. Rasti por me sitë u raportua në vitin 1981 dhe që nga e periud është bërë epidemia më përhapur dhe më ndekjetuese në mbarë botën, si dhe në të ashtu quajtur vendet e botës së tretë. Sida shkaktohet nga virusi i quajtur HIV, i cili në mënyrë të pandetrerë sulmon dhe shkatron qelizat e sistemit imun të organizmit. Virusi jeton në qelizat të ndihmëse duke i shkatruar dhe neutralizuar ato. Me uljet e numrit të qelizave të shkaktuar dhe neutralizuar ato, sistemi imun i organizmit të njeriu nuk është në gjendje të prodhojë antiturbat e tjerë për të luftuar qoftë edhe infeksionet më banale. Dhe si rezultat, njerëzit e infektuar me SID vdesin nga infeksione sekundare apo disa format e jashtëzakonshme kancerash. Një person që është infektuar me virusin HIV mund të reduktoj përhapjen e këtij virusi te personat e tjerë, pa infektuar nëse pacienti i jepte me medikamente antirevolucionare më njëherë. Kombet e Bashkuara kanë njoftuar se parat antirevolucionare mund të reduktojnë rrezikun e infektimit deri në 96%. Sipas një trajnimi që është bërë me më shumë se 1700 çifte në Afrikë, Azinë, Amerikën Latine dhe në SHBA. Merkës Sidibet, drejtori ekskluziv amerikan i programit të përbashkët të OKB-s rreth HIV-SIDA-s ka thënë se rezultatet tregojnë një zbulim të madh. Drejtoresha e organizatës botërore të shëndetësisë, Margaret Chan, ka thënë se trajnimet janë një zhvillim të tetë i rëndësishëm, sepse ne e dimë që transmetimet seksuale bëjnë 80% të gjitha infektimeve të reja. Kombet e Bashkuara planifikojnë të organizojnë një konferencë për të diskutuar për këto trajnime. Përdoruesit e drogave me shiring shpesh e marrin drogën në grup, duke përdorur gjilpërat dhe mjetet e injekimit të përbashkëta. Duke përdorur mjetet e përbashkëta, gjaku i infektuar me HIV mund të përhapet në të gjithë të tjerat, të cilët përdorin të njëjtat mjetet dhe në këtë mënyrë i gjithë grupi mund të infektohet me HIV. Hepatitit B dhe hepatitit C, një përdorues i drogës i cili është i infektuar, mund të abartë infeksionin e HIV-it, hepatitin B ose hepatitin C. Përderisa deri më sot nuk rezulton ndonjë vaksin për parandalimin e HIV-it, e vetja mënyrë parandaluese ndaj HIV-it është evitimi i sjelljeve që mund të shpihen në kontraktim dhe infektim me HIV, si parandalimi i përdorimit të shiringave, parandalimi i kontaktit seksual të pambrojtur. Siç u theksua më herët, shumica e njerëzve mund të mos shfaqin simptoma. Bëni të pamundur të qëndroni larg atyre gjërave që letësojnë kontraktimin e këtij virusi vdekjeprurës. Studimet në këtë fushë vazhdojnë edhe në momentet që ne po flasim këtu, por deri më sot nuk është zbuluar diçka që të parandaloj kontraktimin e kësaj epidemie me përmasa tragjike në mbar botën. Në vitet e para të raportimit AIDS nuk ka pasur asnjë lloj ilaçi që ta parandalojë këtë virus vdekjeprurës. Shkencëtarët kanë zbuluar shumë grup parandalimi si për AIDS ashtu edhe për sëmundje të tjera. Grupi i parë i ilaçeve të përdorura për kurimin e të infektuarve me HIV është quhet nukleoside reverse transcriptase inhibitor, i cili frenon shumë fishimin e virusit, domethënë vetë kopimin e vetë virusit në qelizat barçe të infektuara me HIV.
Këto simptoma mund të janë temperatur, dhimbje koke, këputja, lodhje fizike, zmadhim të njëve limfatike, të daluara let në qovë dhe në zonat initime. Këto simptoma zakonisht tek një infektuar me HIV mund të zhduken pas një jave apo një muaji dhe shpesh mund të ngatërrohen në formë të tjera infeksionesh virale. Gjatë kësaj kohe, këta persona janë të infektuar dhe HIV gjatë në sasi të mëdha në lëndje gjinitale të tyre. Përveç madhimit të gjendrave apo njëve limfatike, ka edhe simptoma të tjera. Ndërto mund të veqojmë ullje energjisë, humbje peshe, temperaturë dhe djersitë gjatë natës, infekcionet të vazhdueshme orale apo vaginale, skuqe e vazhdueshme e lëkurës, humbje e kujtesës së shkurtër, e të tjerë. Disa të infektuar mund të zhvillojnë infekcione të vazhdueshme dhe të ashpra që infektojnë pjesët e jashtme të gojës dhe zonave gjinitale ose anale. Në bazë të rezultateve kemarë dhe në përfundim se sida shkaktohet nga virusi HIV, sida është e pashërueshme, simptomat e sëmundje shfaqen pas 10 vjetëve, HIV-AIDS vjen nga marrëdhënies seksuale apo shiringat, duhet të kemi kujdes nga HIV-AIDS që të jemi të shëndosh edhe për të mos vinë në këtë situatë ne duhet të largohemi nga këto gjëra që na sillin deri tek sida. Mirëdita. A mund të na prezantosh? Selvete Sallauka, jam edukatore pranë shkollës fillore Lidhja Prizreni. Sa nxënës ka kjo klasë? Kjo klasë i ka 26 nxënës. Me sa ndrime punoni? Punojna me dy ndrime. A jeni e kënaqur me nxënësit? Po, jam shumë e kënaqur. Janë nxënësat e mirë të zgjut. A i keni kushtet e poshtashme për ta mbajtur mësimin? I kemi. Deri diku, jo edhe ku me ditë sa duhet, përsa i përket parashkollorve. Qëfar konsiston edukimi parashkollor? Po e konsiston që t'i bëjmë para pregaditje të fëmijët sa do kudo për klasë të parë, të jenë të aftë, për t'i njofin shkronjat, numrat. Mesazh ju e për të gjithë shikuesit e njësionit? Mesazh ju është për të gjithë shikuesit që të gjithë prindit, ti dërgojnë fëmijët në parashkollor edhe që sa do kudo fëmija të jetë i përgatitur për klasë të parë. Unë jam Iliriana Mema, jam nxënëse e klasës 8 në shkollën Lidhja Prizrenit. Unë jam Betim Thash, jam nxënëse e klasës 7 në shkollën Lidhja Prizrenit. Unë jam Bledor Pireci, jam nxënëse e klasës 7 në shkollën Lidhja Prizrenit. Unë jam Batën Qoqe, jam nxënëse e klasës 9 në shkollën Lidhja Prizrenit. Unë jam Antro Dhaku, nxënëse e klasës 6 në shkollën Lidhja Prizrenit. Jasëm e Saturaki, në Gjerët Tirazi, në shkollën Lidhja Prizrenit. Ne në shumë të organizujem shumë aktivitetet në ndryshme. Kemi grupë në leqare, historiante, biologëve, etc. Në
shkollën tonë bëjmë aktivitete të ndryshme. Ne kemi grupin e historianëve, grupin e ekologëve, grupin e letërsisë, ku në të bëjnë pjesë nxënësit të cilët kanë vullnat për atë lëndë, të cilët shkruajnë ndonjë poezi shumë të bukur, dhe ne miremi me ata. Shkolla jonë bën aktivitete shumë të lira, të cilat neve na japin vullnet që ne të vim këtu dhe të mësojmë. Shkolla jonë përgatit shumë gjëra dhe për javën ekologjike, ku kemi marrë pjesë një kuiz, që quhet kuizi për nuk kemi planetë rezervë, por kemi zënë vendin e parë. Ne dalim edhe për duke pastruar, dalim për të pastruar rrugët e rreth shkollës. Ne merrem edhe me aktivitetet të tjera, kemi pasur edhe pjesëmarrje në kuizet të ndryshme, për shembull në kuizin 1-2-3 fillon, në kuizin nuk kemi planet rezervë, në javën e Rimzi Ademajt, në të cilat kemi zënë vende të mira. Në shkollën tonë përpas këtyre aktiviteteve, ne merrem me nxënësit e kësaj shkolle, merren edhe me aktivitete sportive. Tani pasi që është rregulluar edhe fusha e shkollës tonë, ne kemi më shumë mundësi që të inkuadrohemi në sporte të ndryshme. Ne krahas që merremi me sport, kemi edhe klube të basketbollit edhe të futbollit, të cilët shkojnë në turnire të ndryshme. Kao što znamo da je Lidija Prizrenit jedna škola, jedna najstarija škola u Prizrenu, mi se isto bavimo i sigurnošću naše škole, znači došlo do postavljanja kamera naše škole, tako da se trudimo da dođe što veće sigurnije u našoj školi, te tako pokušavamo na svaki način smanjiti loše događaje u našoj školi. Sila da pobolčamo šu, nema se izgledamo da smo slišali tijesto edukata čitara, kad se ti tako edukata na školu, na šećeri, familje, Lënda e cila në pëlqenë më së shumëti është lënda e biologjisë, për shkak se në lëndën e biologjisë mësojmë shumë për pyjet e ndryshme dhe gjithë shka, dhe pavarësisht edhe arsimtori e shumë i mirë dhe sillet me neve shumë mirë. Mua më pëlqenë lënda kimisë dhe fizikës, arsyet janë që të lëndë më pëlqenë më shumë se është edhe arsimtori i mirë dhe spjegonë shumë mirë, dhe arsyet është tjetër që të në të ardhën, kjo lëndë më dimonë që të bëm një dentist i shkëlqyrë. Mua më pëlqen të gjitha lëndët shkollore, për i veqoj vetëm disa. Mua pëlqen anglishtja dhe geografia. Këto dy lëndë më pëlqen për shkak se geografia është një lëndë në të cilën mësojmë për tokën, për shtetet e ndryshme të tokës, kurse në anglishtën mësojmë të flasim në anglishtën. Në posë gjitha lëndëve që më pëlqenë më shumë të më veqoj lëndën e historisë, pasi që aty mësoj për historinë e popullit tim, popujtëve të Evropës e tjera. Lëndat që më pëlqen mua është gjuha shqipe, në atë lëndë ne mësojmë për gjuhën tonë, kombëtare. Predmet koji se meni najviše sviđa je matematika. To je u stvari predmet koji mene najviše privlači. Znači, ja volim se baviti brojkama, to sam još kao mladi znao. Cilj ovog predmeta je da naš mozak se što više razvija u logici. Šta me da je to vrlo matematika? Ima se sam kao mi da je to vrlo Unë të ardhmen pretendoj të bëm një balerin, përshkak se unë ndjeki që 4 vjetë shkollën filore të baletin në shkollën Lorenz Antoni. Unë e ceka me e që kom të shqit të bëm një dentist dhe do të ndjekë të dirë në fund. Mua më pëlqen që të bëm një ingjineri makineris, përshkak se më pëlqen lënda matematikës dhe në lidhje me makinerit. Unë shpesoj që të bëm një historian. Unë shpesoj që të bëm një doktor. Moja želja za budućnost je biti dizajner automobilske industrije. Unë kisha pasur dëshirë që them që të gjithve që të ndjekin dëshirat e tyre dhe të mundohen sa më shumë të realizojnë ato. Unë ju them të gjithë të i bojnë dhe tyra dhe të i kujnë përgjësit e tyre me shumë përpikmëri. Unë ju them të gjithë dhe që të kujdesen për ambientin e tyre në shkollës dhe në ambientin e shtëpisë. Unë ju them gjithë bashkëmoshatarëve të mi dhe personave të tjerë që të vazhdojnë detyrat e tyre dhe ëndrat e tyre të i plotësojnë jetën e më pasme. Mesazhi im është që të mirëmbajnë shkollat dhe klasat e tyre. Moja poruka je da ovo vreme, znači ovo školovanje koje je sada u toku, znači osnovna škola, iskoristi na najbolji način, jer je ovo vreme koje se više nikad neće povratiti. Shokë kush dhe gjonë, zëri zohët me po nafton,
është gazi i vërtet, e cli shokë kush dhe gjon, se di zot dhe po nafton, këmge tyre është jet, është gazi i vërtet, hala bellin nga një bit, cim cimot për bukuri, ka jo i dim dhe i sprit të kon, ja pran vera di zot, ka jo i dim dhe i sprit të kon, ja pran vera di zot, ka jo i dim Mirë dita. A mund të na prezantoni? Faria Bytyçi. Mirë dita, mirë se keni ardhë. Kimete Kryeziu. Jakute Burgia. Unë jam Suse Emine Pirici. Nora Shantire. Cilave klasa ju jetë një pësim? Unë të klasës parë. Unë klasës pestë. Klasës katërtë. Unë kam klasën e tretë. Dhe unë kam klasën e dytë. Sa në zënë si keni në klasë? Unë i kam 14 zënësë. Po ashtu 14 edhe unë i kam? 12, 2 kanë shku, 14 kanë që. 18 në zënësë. Ndërsa unë i kam do të 24 në zënësë. A i keni kushtet e kushtashme për të mbojtë të pësimi? Po, i kemi. I kemi kushtet për në klasë, klasa si klasi ka kushtet, mirë po disa kushtet tjera që në nevojitë neve nuk i kemi. Për kushtet, mirë janë klasë, drasën e zese kemi shkumësa, klasa, shkolla është rive në rrugë, nxemja qëndrore, qëndronë, nxetë, nxënë si të kërë, po mjetët e konë shqinësimit, normal, dishka kemë, dishka s'kem. S'kisha me shtu kur gjo, mjetët e konë të kritizimit në mungoj, ato që janë shumë, do mëzdashme. Dhe të dhonë pajtona me mendimin e kolegeve, kushtet jam të mira në klasë, mundohemi të marim gjërat të ndryshme të konkretizimi që t'ju bëjmë zanësave pak më të qartë dhe të të njësin para prake që i kemi. A jeni të përnaqër në zanësit? Jemi të përnaqër. Me nëzënës, si nëzënës jemi të knaqër, mirë po interesimi në përgjësi, jo vetëm klasa ime, po në përgjësi interesimi të nëzënësit është i vogël. Dhe të të nëzënës shumë pak punojnë, ledzojnë pak, nuk janë të interesumë si dikur që shkanë qenë, kështë që interesimi e maj vogël. Për interesim, për mësim, nëzënësit ta këshin pas fatë. Këtë shkollë që ka nardhë, se numri është pak ma i vogël, kujdesi mësusë është te për i madhë, që i jepë kujdes në zanësme në klasë, e nga anë e prindve shumë pak. Ata shumë pak i jepim kujdes fëmijëve tyre, anë këtu në shkollë, në klasë, e jepim sa ma te për maksimumi për dini, për edukatë, për të gjitha senat që ka. Mirë, sukses të me kanë të njërë, mirë po... Puna jonë nuk mungarë. Mundohemi maksimalisht me punu me ta, por mungesa e punës në shtepi shifë të këshëm. Kemi asë rre që nuk i kushten shumë rëndësi, se përbërja e nëzënsve në klasë është nga me prind jo të shkolluar, jo të emancipuar, kështu që nuk i kushten shumë rëndësi dhe suksesi nuk është ashtu që shë prejsim një. Dhe të të asu nuk isha që ka me shtuji vetëmi, mësë angazhim është, mësë angazhimi prindve, dhe të që në preokupo njëve mësuseve. Dhe të punën e që e bëjmë në klasë, a jo mi afton me aqë. Ndërsa prindit janë tepër, fare pak, mujtën, të interesun dhe të që të avancojnë më tepër, fëmijën e tyre, dhe pësë unë e kam klasën e dytë. Ata janë endë fëmijën dhe i kanë mendjen të loja, dhe të që nevojitet më tepër, angazhimi prindve.
Mesaj shiroj për të gjithë shikuesit e emisionit tonë. Unë kam një mesaj për të gjithë shikuesit e sidomos për prindrit e shkollës tonë që i takojnë reunit këtu, që sa ma tepër të bashkëpunojnë me ne, të jenë ma të angazhumë rrëth fëmive të tyre, që mundohem edhe ata fëmi të kenë një përparim ma të malë, sepse për ndryshe nuk do të ketë sukses nëse s'ka bashkëpunim prind mësusë. Me pas bashkëpunim prindi me mësusin, po, po dhe kjo shkollë me pas në zansa ma tepër, edhe kësaj shkollës të gjitha ato rrugët, po, lagjet që i takojnë kësaj shkollës duhet me i profimit këtë shkollë. Kjo shkollë është një ndër më të vjetra të qytet, me pas ka që pak numër të vogël, në shumë gabim i madhë, se mësuset arsimtarët janë tepër të mirë që interesohen për fëmijët. E neve fëmijët na marrin prej kësaj lagje si që e shkollave tjera. Kjo është gjuna. Mesazhi im është për gjithë ata shikues që kanë fëmijë, dhe të kushtojnë më shumë rëndësi edukimit në shtëpi, po edhe punës me ta. Se vetëm puna në shkollë nuk mjafton as më. Ata janë në armja e jonë. Mesazhi im do të thotë prapë dedikohet prindërve se i përket nënave të reja, për gjeneratën time unë po flas që të jenë më shumë të angazhuar rreth fëmijës, të edukojnë së pari ata dhe pastaj na edukatën e tyre ta përcjellim edhe ne, do të thotë si mësuese të klasës. Në gjithë ato vite të robëris, më mësove për lahutën e malcis, për trima tanë që kanë dhe njetë për këtë ditë të shenë. Të shkonë që ma mësove, të gjëtë që ma pregove, në kujtimin tim, ajo kam betë. Që kanë dhe njetë për këtë ditë të shenë. Të shkonë që ma mësove. Shikues të nderuar të emisionit Zëri i Fëmijëve, ja ku erdhi edhe fundi këtë emisioni, dhe i në takimin ton të radhës, ditën e mirë dhe miru pafshim.